Sezoni turistik si edhe rritje të numrit të pushuesve në plazh dhe patyshim edhe rritjen e shqetësimeve shëndetësore që ata mund të kenë. Dhe ndalesa e tyre e parë për të gjetur shërim është qendra shëndetësore e plazhit, e cila tani u shërben atyre 24 orë në ditë. Nga se tregon stafi mjekësor i kësaj qendre, pushuesit e shumtë ankohen për pickimin nga peshit, infeksionet e veshit, infeksionet alergjike e lëkurës, çrregullimet e aparatit tretës, ndërkohë që të mushuarët më së shumti shfaqin kriza të hipertensionit për shkak të temperaturave të larta. Mjekja specialiste Emira Lala shpreh se qendra shëndetësore në plazh ofron ndihmën e shpejtë në raste urgjente dhe ka medikamentet e duhura për të kujdesur për pacientët. Këshillat që mjekja për pushuesit e shumtë është mbrojtja nga rrezet direkte të diellit, si dhe kujdesi ndaj ushqimeve që konsumojmë. Këshillat kryesore duhet të pinë sa më shumë lëngje. Duhet të hajnë ushqim të kontrolluar, mos të hajnë pa kontrolluar, duhet të kujdes më duhet të kenë smurë kronik, se vjen dhe shumë smurë kronik që rrinë me orë të tëra në diell dhe bëjnë kriza hipertensive. Kemi pasë dy raste që kanë bërë atak kardiak. Prandaj do të rrinë në diell me orare të reduktuara nga ora 11 deri në orën 5 nuk duhet të rrinë direkt në rrezet e diellit sepse ka shumë komplikacione në organizëm. Do të rrinë mëngjes edhe mbasdite, sidomos smurët kronik. Fëmijët e vegjël. Grupmosha më të prekur nga sëmundjet e stinës janë fëmijët dhe të rriturit, për të cilën kjo stinë sjell shumë probleme. Temperaturat e larta të këtyre ditëve kanë prekur edhe të moshuarit, por në bregdet, tek pushuesit e shumtë, pranimi i këtyre shqetësimeve është edhe më e madhe dhe për këtë arsye, qendrat shëndetësore në plazh, tek shkëmbi Kavajës dhe në Golem janë gjithnjë të hapura për ta.